Melinda! Hello! Melinda, jenë dhe repere që ka korër shumë sukses dhe jemi aftë dashur për publikun. Ama, si që dim të gjithë, në showbiz ka shumë gjelozi dhe konkurrencë. Ndaj ne, sonte në zemër Luana, duam të na tërgosh se pse përveç Nora i Strefit, ti nuk ke bashkëpunime me vajza, por ke zgjedhur vetëm artist meshkuj. Si edhe duam të na tërgosh se me cilin prej këngëtarve shqiptare nuk do ta bëje një bashkëpunim, dhe cilin do e ftoje tani live nga skena e zemër Luana. Ndaj përgjigjen, ose festo ditëlindjen. Okay. Kisha bo një bashkëpunim, unë po kam qep me bo bashkëpunim me femra, i kam pas do në plane, po dhe qysh e pas që ata pak i kanë kthy kryt edhe janë vazhdu me planet veta, më ka duk se kur gjelozi edhe më ka duk që i veç janë tut për me e thjesht. Unë kisha pas qep me bo një kong me Rina Bajla, me Luana, dhe me kon nuk kisha pos qef me bo kong, veç përshkak që ka bo shumë lojna, këndër meje, Tajna, hey girl, what's up, hello, kurin jet, ciao.